Përsa i përket raportit që do të prezantoj në kryesinë e partisë, sigurisht që do më lejoni në të drejtën time që fillimisht ja prezantoj kryesisë dhe më pas të informoj media mbi këtë raport. Sepse degët, bëhet fjalë për degën Tropoj, Shijak, Fushkruj, Tirana 1, Tirana 3, Tirana 9, Paskuqan, Devoll, Kolonj, Vlorë dhe Gjirokastër.